dita Sinani dhe Nagit Arifi. Kompleksi lidhjes shqiptare të Prizrenit i hapi dyert të hënën për krerët e Kosovës. Ata shkuan për të shënuar 146 vjetorin e kësaj lidhje shqiptare. Liderët aktual çmuan lart simbolike në 10 qershorit të vitit 1878. Duke i kujtuar rrethanat e atëhershme historike ku shqiptarët po rrezikoheshin nga okupator të ndryshëm, e para shtetit pati edhe një mesazh të fortë. Siç përsëritet historia, përsëriten edhe tendencat. Në këtë kohë të trazuar për kontinentin ton, ambicjet shoviniste serbe sërish janë në skenë, me apetite që nuk e kemi parë këto 25 vite. Prandaj përballë rreziqeve të mëdha të sigurisë, uniteti ynë do të shërbejë si forcë për të mbrojtur shtetin ton nga tendencat shoviniste. E pikërisht një unifikim i tillë ndodhi në vitin 1878, ku 110 delegat erdhen dhe kryuan një lidhje shqiptare, aspirata së cilës ishte bashkimi i trojeve shqipfolse. Kjo është hera e parë në histori kur shqiptarët po flisnin me një z, pa dallim krahine e feje, duke shprehur kërkesën themelore dhe universale për vetvendosje dhe për mbrojtjen dhe ruajtjen nga coptimi i territoreve. Ndërkaq kryekuvendari Glauko Njufca tha se pikërisht kjo ngjarje i parapreu shumë zhvillimeve të rëndësishme shqiptare, të cilat shënuan kthesa në themelimin e kombit shqiptar. Përveç udhëhecve kosovar, këtu nuk u pa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ndonë se i njëjti gjatë ditës që në Kosovë.